në krush të madhe në 25 vjetore në ekzekutimit të 243 civilve shqiptarë nga forcat serbe. Në këtë sërmoni, presidenti e vendit Vjosa Osmani të kjeroj se muzeu është një në funksion të thire son të përbashkët për drejtësi e cilë akoma mungon. Ajo shtoj se zërat e të masakruarve nuk do të heshtin dhe asë nuk do të haron në përmjet dokumentimit me rasin e inaugurimit të këti muzeu. Ambasadori i shtetëve të bashkuarit Amerikës në Kosovë, Gjefri Ovenjer, ka thënë senatoja, veprojnë me bombardime pikrisht përshka të veprimeve gjenocidiale të të mërshme si shtaj, si kurse masakre e kryushë së madhe. A i shpreu se si Aleancu bën bashkë me NATO-në për të intervenuar, me që kishin shterur të gjitha alternativat për të ndalur gjakderdin. Ambasadori Gjermanë në Kosovë, vende. Ta se masakra si kjo e krushe madhe të ravecit, 25 vjetë më par ka të rguar, se kishtë ardhur koa për ndërhyrën e natos, e cila ishte e duhur.